Anton Trepça. Paç karin e marr vllai. Daj, Emër mirë. Hajde. E, prit, a dy lojt morën këta ty? Tretën e kam unë. Okej, ta shohim. Do e maj unë dënimin lojën e tretë nëse fiton ti. Këtë lojë ke ti me maj dënimin. O Elton, 5 herë, o Elton dua të shihem me ty, o Elton dua të shihem me ty. Ah, pra ne ti ka gjujt pikë Eltoni ty. O Eltonit me i dhën lekti me i shime, se s'shi Eltoni kështu lloj. Ha, maj dënimin. O e fiton. Elton. Me qa e bëjmë këtë lojë? Ja, maro këtë dënimin që ta vendosim dënimin tjetër. Okej. Qa, jo, për kë, po ti ke dy, o shok, ti me të dy rri. Jo, njerin, Eltoni është i pari. Valonin e lem për radhën tjetër, e lem për mbyll. Masi të maroj Eltonin pill. Tre, a ishte tre? Hajde. Hajde. O Elton, dua të rri me ty. O Dua të Elton, shihem, o, jo të rrimë. jo, dua të Ta rri. si, ja, po do Elton O dëshiroj të Elton, qëndroj dua të pranë rri me teje. ty. O Elton, O. du me të pa me sy. E, a do e marrësh dënimin tash mos i shira, po jo po Elton dëshiroj të Po rri një pranë lloj teje. është, du me nejt hiq me të, se s'u flasë, të ka gjujt pikë E, ty, jo po mu. mirë pra e di që s'do me nejt, po thuaj se është dënim, edhe unë do thoja dënimin se i shive ro, po unë beton kokë Ti e familje. kishe dënimin ty? Do thoja 3 5 herë jam pederast. Mos i shira. Ah, po realitetin do thoje, po pse se the, më Pa çfarë lidhje ka, është dënim dhe kisha thënë, unë dënimi është dënim. Okej. O Elton. Vetëm me ty që s'dua të rri. E, kari bojo, na pra maj dënimin fillojmë lojën më burse kena 5000 veta. Po, është lojë. ë? Po, është lojë. Okej. O Elton, dua të bëj seks me ty. O Elton, dua të bëj seks me ty. O Elton, dua të bëj seks me ty. O Elton, leja herë pasha Allahu, leja se gjynaf me rob, shpjesh gocë e mirë tek familja. I pill kaq ka. I pill kaq vogël ka. O Elton, inshallah s'rri kurrë me ty. Okej, këtë loj, këtë Po. loj e kena dënimin kështu. O do grisësh ti bluzën? Jo. Qa ke lart bluzën, do e grisësh kështu live, ose do bëjmë një dënim të fortë. Unë do gris. Ja, ma, ja, që do gris bluzën. Jo, prit. Okej, që mos dalësh keq te kamera. Unë do gris bluzën që kam këtu para kamerës, tutat e shkurtra do rri vesh me bokse, kurse ti po hume, do e marrësh brekt, tanga çfarë mund të kesh vesh, do i grisësh kështu. Po pa duk në kamerë, s'ka gjë vesh grisi kështu. Ja, më jo, po kjo është dënim për ty. Si Se për këto mua. çuna nuk e kanë problem me dalë me të rike, ti. S'ka shans. Do ta bëjmë kështu. Do ta bëjmë me pyetje rrufe. Do me thënë pyetjet më të vështira, tre. Ti Po do do mi i bësh mua, do i unë do t'i përgjigjesh të treja pyetjeve. Po, dhe ti. Hajde. Okej. Hajde. Heci më grupi. Pyetja e parë dihet se çfarë do t'i bëj pyetje. A se vërtet që je pederast. Please like, please like. Okej. Vej durt kështu ti dhe betohu Zot, Zoti ta vraf familjen ty ose mu, nëse unë po rrej gjys fjale. A të thoja, hajde futu live, rri live, dhe të bësh lek, dhe mos të bësh lek se vite keq kur më thoje kam ngel pa lek e kështu. Ai man men. I thoja, hajde rri live, si të bësh Fillim. lek, prit maroj. Si të bësh lek, si mos të bësh lek, rri live i thoja se unë do t'i jap nga 50 euro dita, vesh rri se vite keq. A të thoja kështu. Po, vetëm me ne live. Kaq. Po, edhe po si bërë, thoje do t'i jap. Ti vije hyje live 7 minuta, më thoje mu, do iki unë se mu s'më gjujnë robt. Tash unë s'jam, ç'a të bëj, unë të vi t'jap lek ty ti fal. Ç'a të bëj unë thoje do t'i jap. A të thoja kështu. Po, Fire i ka dalë gurmazi tu i thonë gjuni jonë. Po plasi kari mu çaj del gomma, E, pra. dërmoci fari do ti fari. E po, ka ai shtime është shok. vet. Unë kam time ti ke ta do plak. Nuk më ka pru mu njeri këtu ku jam, unë të kam marrë ty nga hiqit, kam bërë rob, kam bërë personazh, kam njoh njerëzit, kam nimu, kur s'pa ta sha derisa dole bëre si rob qime, më shave, më bëre kështu. Qifsha rob, të vija të merret e shtëpia, të vija të merret e shtëpia, të shoja te kazinoja, të prisja aty derisa të mbaroje me loz. O, ku, kësi, zemra, Ama ime, me, po ta u bëj me qie me vetën. xhajën atje që rri roje. What the Godfather! Edhe prap zemër. prisja, derisa ti merrje 50 aty, veje lozje prap, e të rri aty të prisja se më vinte keq. Mirë tash, mirë, unë prapë se prapë kam shok. Qa A jam tip me vese tregoj këtyre se kena shku kazino bashk. A kam loz ndonjëherë kazino edhe kur kena shku bashk? Po qa do lozësh ti ora ti si 100 lek? Vje kamarieri me marr lek të kafes, rri 5 herë tu e pa. Do lozësh kazino. Kazino lo, lozin ato që kanë lek, plak lozin karderra, nuk lozin çuna ja çfarë muhabeti se i shiva rob ja. Mirë, dakord, s'ke vese, dakord. Kazinoja gjasë mos ke vese. Po për jashtë, një që Ti s'ke thonë një herë, hajde hami drejt. Një sekond. O zot, o zot. Kena, kena, kena ne kena bo foto. Gjoj sekond, maroj. O zot, o zot, o zot, o zot, më fal se jam tu i përmenë, më duket vetja si rob qime. O zot, më fal. Gjo. Ha të mborrejtë. Gjo tash. Byrzylyku për me i dha ka me muja kam bleja i mija ca euro rroba? Nuk e di be. Para, po s'du dukem si rob qime un. Kur vjen mafia që më takon mu, e di ça kosto ka mafia, minimalja 100 euro te xhepi, kot për qef, kot, të paguj taksin, ta marr tu ta çoj te shtëpia, kaq i thirr. Kur jam unë mirë me lek, i them hajde mafia, dil këtej, e marr, i jap 50 euro, 100 euro sa ka mundësi e përzej tiki, shkoj ble dhe rroba, dy. Pyte, pyte Erikën, pyte Erikën thuj, a ke në herë kosto kur je me Grecën? O the Godfather, o kardër! Pyte herë Erikën, a ke kosto thuj kur je me Grecën? Pyte herë, a jam tip kështu që kursej unë apo jam tip që ndihmoj me i qi robt? E para. Pyt këtë dushti që njoh unë, a jam kurse me ty ti i qia robt, ti, ti më bën si rrot kari mu. O bro, ti na ke rast neve për ku di gjë kjo. O Richard, po ça muhabeti je tu bë se është turp mër burr. Është turp mër o Richard, po ça ju kam qeras ju se i qive robt mër burr, se s'do bëj muhabet kështu. Të kam vllar burr, me ju, me ju mos paça, shpirtin ju jap. Na, babin e mafias e ke këtu, thot po. Pyte herë mafian, e kam marrë në Greqi e njërën tjetër, ku ike, a merja me vete, paguj hotelet, pyte herë, kam të lënë me fut në 100 lek në xhep, o çuna na fal, o zot na fal, o mafia, mos ma merr për keq, po po bëj muhabet. S'më ke qeras mu, thot, qia rob, s'na ke çu për drek. Pyti rob që njeh, që vjen me mu, a jam tipu që të le me pagu? Pyte herë. Po ju doni kështu i shifsha Nuk e di, me mu vetëm audiencë, shoqnia nuk është vetëm një herë. E, as unë ke ftu me dal. Vonë e famën, vetëm ike si legend, edhe e ke tregu veten shumë tip si do me marrë veç për vete, a kupton? Kurse unë për shembull Fire nuk e kam taku kurrë në jetën reale, po Fire me ça deri tani vetëm një nuk e di se sa ko gifte do me thënë, ju ka thënë jo vetëm mu edhe asaj. Do me thënë është tip që e ndan, mu më pëlqen thjesht te, te personi, nuk ka lidhje gifti se mu nuk më plas. Po thjesht mënyra se si me qenë robi veç për vete, greedy, 100 lekshin edhe me e fut në xhep, jo me e nda me shoqëri, se fillim u tregove shumë shoqëri, deshe me nejt shoqëri, o Jona, do bëjmë audiencë, do bëjmë këtë, do bëjmë atë, një mund, mashtrus. Ti s'kupton asnjë gjë, më se ju kurvat jeni për t'ju qirë rob se s'dini as as nder, as eder, as moral, asnjë gjë. Fillim po. Nderi, plak. Fillim po. Pastaj e përdor audiencën për keq. A kështu është shoqëria me gishtin byth? Por ti e kare, po unë dola tu të sha ty, apo ti dole tu më sha mu? Po, se them realitetin, pra një s'pëlqen. Po s'ka gjë lidhje. Si ka mundësi që është kaq debile kjo më vë? Jo, jo, je ti me gishtin byth, po lena të sport ty. Si ka Se ta kam thënë transparente, dhe të vjen inat. Si ka mundësi që është kaq debile kjo më vë? Ore, unë nuk më plas, jo, se unë kam audiencën time. Po thjesht gjesti, a kupton? A, nëse zon vin katër veta që do të më gjujnë gifte, dy do i kem. Dakor, dy gifterat mi të rri, se kam problem. Po thjesht është gjesti që e, tregon që jenë miqësi me, me të futme. Po pse jam miqësi me të futme më ti shifsha rob se thoja mos u qisi kur në po, si rob qire me po jo s'ka lidhje fare se unë kur kam marrë a, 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 doje ti, a doje ti që më po thoja po Igor se ti e tregu më mashtrusi më më negativi. Pse se të thoja mos u qisi rob qire që më thoja më gjej njerëz jo, me lekë. Jo fare, u fute, thash, u fute në audiencë e more veç për vete. Merrshe gifta po, vetëm po, për vete. Njeriu më më i keq, më më shumë shumë. Po i gara. A të thoja unë mos ik me uqi kot kot me njerëz, hy më mirë Jo, s'ka lidhje fare se s'ka lidhje jo, jeta jo, ime personale. Ti në TikTok me çfarë tregove veten tash se do me mund një pikë tash. Bëja si kurvë, jo, po këtu jo po ashtu. Kur u futën fillim bashkë se do bëjmë audiencë, do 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 të ngrej, do të bëj, do të bëj. Mori gifte vetëm për vete o grupi, ju rrejti juve ju kënaqi me rrena, edhe bote si i mirë, bote viktimën, më legend se je tregu ti s'është tregu kush. Po lena të sport. Pse? Vetëm për ato bythën tate të shëmtut. Po ç'a duhet të bëj unë më vlla? Vjen ky më gjun mu the mos i gjuj, mu gjuj kësaj? Ha. O ti kare, ke 2000 veta live tash, ti unë kam 5000 për shembull. Ç'a do ti me të dhënë më, unë me të dhënë dhe bythën? Plak, edhe kur kena los për dënime, O, plak! Gjuni, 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 ja, mos i gjuni asaj, mos i gjuni asaj, gjuni, gjuni, O, Joker! Ore, ça do me të thënë, ja pra ku janë njerëzit, po të shohin njerëzit ty, e tregon ti vetë, nuk e tregoj unë me i thënë këtyre ik gjuni kësaj, se më thonë mu, ore rob qirë, unë po vi me të respektu ty, ti qifsha rob ti më thu mu ik te kjo. Njerëzit tu janë, më i mëson ti i bën për vete. A isha unë ai që të thoja si ty, si Erika, si tjerëve, o baby G. A isha unë që të thoja ty, që më thoje ti mua, aman gjena i çuna ne këtej me shku me lek dhe të thoja, mos i bëj këto gabime se Lizi thot tash do me do me mul mu pik. O, Jo s'ka lidhje zot, ja kush. qifsha Po s'ka më familjen, pirë, nëse s'ka ka shans, zot, unë s'kam nëse nevojë ka për ty zot, një ja herë qifsha fare. familjen, Unë kam potencialin Nëse të ka bëj. zot, nëse ka zot ja qifsha Po, familjen, shi si zot bë me tash, bë kancer drama gjithë për dia pik me. tash, gjujni një 5000 pikë se u çu tu bë drama kot në kot. Ja qifsha, o nëse ka zot, o zot, Bo tash i pritja bë si i familja mirë. rrethit. Edhe të thoja, po ik moj ti se s'ke nevojë se po bëjnë robqire lek në TikTok thoja, O mos me grupi bë 9 ti. 9 Audiencën po ta 9.5 jap unë, po sekonda, të live 5 sekonda. tregoje 9. zonja. A të thoja kështu? Po, ik, ma ik. Po qa, qa, dhe mrapa fillun të më pëlqy vet njerëzit se dilsha vet live, më Po thoshin mirë, moj nga ona unë çka gjë do të suportojmë ne vet. Ai që të bëra personazh. Jo, fare. Ti pe vetëm mbyllën O tate. Joker! O Vetëm Godfather! mbyllën dhe vet ka pa, mashtrus. Ore çfarë? Vetëm mashtrus. Veç Ore, rren. si I fik bërë derën bëtime? rrena. Qa ka qef ky me fol, i thot. Rrena mas rrena, kështu, mal, i bo malore rrena. O Zara. Ore ti budalli, a do me të dhënë lek nga xhepi unë se s'po kuptoj. Apo të a, a të nimova, a të mora nga hiçi të bëra, a të thash do të marr do të bëj personazh veç mos më shaj. Jo, se ke bo fare. Se kur u fute ti, më shajte që do murshin mu pik, ta vet fillun duke më pëlqy. E fitova vet audiencën se kisha shumë dashuri nga njerëzit. Po ti Çuditërisht. e kare ti ça audiencë fitove vetëm. I shashe, i thoshe këtyre llafe kot për mua, i qoshe video budallishe, Po të pse prapë a se si ke prapë bërë doshin, video ti këtu me të qifsha po rracën? më plasi trapi, prapë se prapë doshin edhe më fort. Ai ke Edhe bërë ti video derdhi këtu me nati rrëqira, mrapa, u apo i shefe ka ti legend, një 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 një. Yt negativi muti, ti je negativ. Shia ro, prandaj s'duhet me i dhën bukë këtyre, shia motrë. O plak, Mos mos u më ke bëjmë dhënë ti asnjë gjë, plak ti u Mos u tregove bëjmë, legend, jam mos u ta bëjmë thënë mirë, 100 mos herë. mirë njohëse, mos unë ja kam ditë gjithëve kush më ka ndihmu sot, ndali njëri këtu, ore një një balen që më ka gjujt dikush e maj men, ja qifsha motrën nëse e kam harru. Nuk jam unë kështu E di që ka qenë fillim ke ti, vetëm që kur ishin ke lojrat, më vishin edhe Do me thënë, kur bëshim lojra bashkë, vishin edhe ca pikë mu në fillim, vetëm se që ishin te ky, po krejt kaloshin te ky legeni. Kaq, asnjë gjë tjetër s'ka bërë ky. Joker! Mut, fiks mut. O Joker! O Godfather! O Miley! O Jona, kur kam hyrë në TikTok, ngjoj sekond, kur kam hyrë në TikTok se ju kaq nuk kuptoni qifsha rob. Kur kam hyrë në TikTok, a e beson ti edhe sot, edhe sot e kësaj dite, e di për ça ma gjej Hajde varse, hajde, o BS, e kishte njëri këtu ja e harroj me rob shtëpie, e harroj me për zotin. Inshallah po harron deri nesër. O Jona, ju s'kuptoni kaq, ngjoj sekond. Njerëzit e TikTokut, ore unë jam i vetëdijshëm. Ça shef ti në TikTok? Pyeti herë gjithë, thuj ça çuni është Greca? Gjithë ça ke në TikTok? Unë se di se ça bën Aleksi maskrave, po e besoj. Hiq një Alex, edhe gjithë ça ke në TikTok, pa përjashtim hiq dhe sheikun. Me ato nuk e di se ato, me ato s'jam fut asnjëherë, unë s'kam Gjo, bërë ta kurrë them lojë unë. me ato. Gjo, ça njeh ti në TikTok, hiq sheikun, hiq dhe Alexin tjerët, nëse kanë mundësi dun me mi shi rob, më ore, nëse del një GoFund, thot, fusim gjithë nga 10.000 lekë, ja qim rob Grecës ta zhdukin nga TikToku, gjithë kontribojnë, se janë rob qira, janë burra pa fytyrë, pa sedër, janë pidh motra, ça shef tu në TikTok. Po, nga që unë nuk di t'i lëpijem, unë nuk di të bashkohem me grupe, unë nuk di të rri në dritare kështu si rob qirë, e të vi njëri të flasi, unë të rri kështu veç se është filani. Unë rri gjithmonë vetëm live. S'ka Kozakut njofti me mumër. Se ja kam harru. O BS, për zotin nuk ja kam harru. Për kokë të familjes nuk kam harru dhe i them faleminderit se më ka njoft Po diamant. mirë se fakt edhe ky në fillim famën vete ka marrë, se edhe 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 Gjoj se imitimet po, që prit bote, mbaroj, prit edhe mbaroj. njerëzit që i vishin vetë i vinin, se edhe mu Prit. gjysma vete Edhe kam unë pas, kam më hyrë kanë në dhënë TikTok, kam njëri. hyrë. Gjoj se kom, kështu si thu ti, si të kam thënë unë ty në fillim, atë kam thënë, Ngjo tash se po bëj muhabet tamam, as nuk du me rrejt. A kur jena njoh fillim fare, ne atë kam thënë. Ngjo se në TikTok s'ta do kush të mirën anë e këtej. Kur të futesh me mu të kam thënë do vi Kozaku, do të vi Fajri, do të vi Klevio, do të vi X-i, do të vi Filani, do të çojnë live-in. Atë kam thënë kështu? Mos i hap provokimet me mshit kam thënë, se do dalësh keq te njerëz, se do thonë këta dy janë bashkë, do mshesësh. O rri ose ik shif punën tate. Të kam thënë, mu kur kam hyrë në TikTok s'ka marrë kush hajde ti të bëj personazh. Më kurson ty të kam thënë, hajde të fus në TikTok një moj, të bëj me famë, a në në çfarë mënyre të mira të keqe e di ti vetë si të bëj. Çfarë do të bëj unë tash? Edhe të marr në TikTok, edhe të fus live. Po mirë, para se me të futu në live, a të fuste kush në live? Po ka qenë fillimi, unë s'kisha TikTok. Fillimi Ti je pra, qenë i pari që fillimi, ne para, jemi fut po bashkë. kjo pra është fillimi me të dhënë dorën, atë ka fut kush live para se me të futun. Po mirë, jo, okay. Kur kam hy unë live, kisha 6100 veta unë. Kozaku ishte live këtu, 1400 veta, Klevio ka qenë live këtu me 1100, Diamanti Blu ka qenë me 1900, ka qenë të katër live njëkohësisht, ta se cili live të veta, unë live tek pull me 6100. Pastaj fillun e futem unë për live këto, se s'kishin qa me mbë. Ku donte njeri me fut mu live, mër? Mos ja qi motrën. Tash unë të marr të fus live, ti thum fute live, mje këtu, më jep dhe lek, po i shifsha motrën dalë se kena dhe Jo, live. okay, ti më fute live, po ti, shiko ç'a bëre ti. Ti e përdore live-in për audiencën tënde. Do me thënë, ë, do me thënë doje që të rrisje dhe audiencën tënde. E ç'a bëre ti pastaj fillove duke thënë jo po kështu për Jonën, jo po kështu, jo po ashtu, Po, nuk dhe fitove dola unë. vetëm pikë vet dhe e Nuk harrove pastaj shoqen e vjetër. Moj A budallë. kupton? U tregove egoist në fund. Në Ore, fillim po e nise gjasme okay, pastaj u tregove që me marr pikë vetëm mu. Vetëm unë Greca të fitoj, Jona le të humbi, Po s'ka e problem. budalle, të kam fol Mi. për mirë, po am takove atje kur ishim të hëngër dreka, ishe me mamin erdhëm takove, the du me hap OnlyFans e kështu thash, po ik më ça bësh baxhell me këto, po futu në TikTok më mirë, rri aty, rri respektoj njerëzit, ktheja gjithë respektin sa të bësh 50 euro, 100 euro, më the mirë, mirë. Hajde të fusum prapë. Jo, thash, s'ke thënë kështu fare, do e fut kot. A ta marr mafia në telefon? Rrej tash i më shku Ta 5000 marr pikë. mafia në telefon se ka qenë ta Dhe kam dy shoqe the që bëjnë TikTok, a ku diun çam gatrove. A ta marr mafia në telefon ta fus këtu? Boll rrejte se i qive rob të rrejt. O vlla, jam të rrejt. A ka qenë tavolinë me ne mafia? Ta marr në telefon tash dhe ti them. Çe i kam thënë Jonës në tavolinë? Po, merre mafien. Po nëse mafia thot- s'ka për thotë, ka shok. A, shu ka për të thënë, po ai kështu ka për të thënë, Ba, çfarë them, hajde hapim kamerën e A lokalit. qa jo ti, qa jo ti. Po, Nëse çfarë vari them? lert. Unë prapë se prapë kam shok. Ka problem. Nuk e kam problem. Se unë, shiko, e kisha edhe një farë preferencë, shyqyr zotit nuk është se nuk bën dislike gjithë. Se ti ashtu kisha 700 veta që do më pëlqeshin për shembull, nuk do kisha 500 që do më pëlqeshin, do kisha 700. I kisha prapë se prapë. Kështu që Po dakor. Jona, a ta bëj pyetje? Unë I nuk kam jem- edhe unë të mi që dojnë, unë le, nuk jem- mos le mos të unë më nuk fusësh jem- as ti, as Fire-i, as këto tjerët që kanë shumë pikë me Klevion që s'janë fut kurr, apo ku ta di unë, le mos të më fusin ato s'ka që unë kam të mit. Po thjesht mu Më Mu pilli bën përshtypje sëmës, ajo unë mund ideja, jem më pilli sëmës që ti njeh. Ti mund të jesh femra më e zgjuar në botë, a ku dëgjon. Po më beso që këto 3100 veta që kam unë apo ato 2000 sa mund të kesh ti, ore më beso që detaj nuk i shpëton. Po ti isha unë ai ropshimi që menon ti me i bë. O plak, se se kupton jeta është hierarkie. Kur më jep Aleksi mu 200 euro i them faleminderit unë. Marr 200 euro të Aleksit i jap 150 mafias ose 100 ose 50 sa të ke mundësi. Mafia ja jep dikujt tjetër atje te lagja. A kupton, duhet dish me kët, dashe ti shive motrën. Ah, mirë që ma kujtove ma, Big Mafian. Ka ardhur edhe ke live im, ka super tu. Ai. Edhe Big ti s'ke ardhur Mafia. kurr. Ti ke ardhur Big- aty vetëm ke nejt, ke pas. Gjo pak, e shikon tashi? Unë i jap Lojra, lek Big grupi që kam bë Mafias. lojra. Po, unë i jap lek Big Mafias, mafia vjen gjun ty. A e kupton si është jeta? Aleksi më jep mu, unë ja jap Big Mafias, Big Mafia vjen të gjun ty. A e kupton? Edhe me Aleksin unë nuk jam fut kurr, dakor se ai nuk futet se neve na Jo, jo, na jo, jo, konsideron. me thënë drejtën, e, me thënë unë jam më drejtën, lart Aleksi- edhe tjerët janë me më thënë ulët se drejtën, unë. Jo, jo, gjo pak. Aleksi Por më ka thënë, mbaj me mend një thënë- herë që është fut vllai atit edhe më ka gjujt dy balena me TikTokun e vjetër. Nuk e di Po, se s'jam e sigurt Me 100%, thënë drejtën, po, me e ka thënë bërë. drejtën Aleksi më ka thënë. Më mua, duket. Për atë gocën, pse s'ke fut herë se duket që është ro pozitive kështu. I kam thënë nuk hy më Xio, ka dhënë dorëheqje nga TikTok e kështu. Për zotin tha veç me atë hydha se më duket që është gocë e drejtë e kështu anë këtej. Kam dash me të futja dy herë. Të ka qef kështu si personazh, mos me të, unë s'di me të bëj qefin. Mirë, ma mirë, se unë do vazhdoj të lozë, këtu do jem, po që deri tash që më ka dalë tamam. Okej, ti ke qenë fillim, pastaj u shtremove, më ka dalë shumë fire. Ma merrte menja, ju Po. thoshte gjujni 20.000 pikë Jonës. Po, po, mirë e ke, të ka dalë se kështu është ai që ti Ta, qi. ai kishte gifterat e vet, a kupton? Po, po, kështu duhet me të qi familjen, me të qi rob që të jesh unë i mirë, po jam karo. Mirë, mirë, po. Hare çuna i gjuni 10.000 pikë rob qires, fis qires i gjuni. Kështu. Kështu do ti. Ashtu ai ka stilin plak, ashtu fol me të gjithë. Ah, ashtu fol me Po, të çam gjithë. duhet mund të fol Aha, ai. çam duhet ti të Ai e di veç ato. Ti Plasi nuk nuk kari. ka lënë pas u për tu. Pore se të thot thot dil, thot thot fut kastravecin në pjell, dil këtu edhe. Ba, parë. E 10 kam sekonda dënim që kam bë unë, as 10 sekonda s'ka qenë. Po, a, ok, a, 10 se, aha, me 10 sekonda, okay, menova se është më i gjatë. 10 sekonda s'quhesh. Nejse. Po qa ke bë herë, a ke zonë dashnore, si t'ka hec në famë? Për zotin, jam tu fol me i goc, nuk kam zënë dashnore, po jam tu fol me i goc që e konsideroj si e konsideroj për të dashur, jo për dashnore. Pse mo? Si pse mo? Qa të ka pëlqy kaq shumë? Po më duket më respekton, më duket gocë e mirë, më dëgjon, s'ma prish qefin. Ë, më kupton. Edhe më duket çik ndryshe si tip nga këto tjerat, nuk më duket kështu si këto që shitet e blihet, është si këto që s'e ka qef vëmendjen. Edhe këto më kanë pëlqy, se pidha kështu për me pa pidha, me pa kurva, kena pa pidha, kena pa super pidha, kena pa super kurva edhe, po ka ik koha bythës e koha pidhit e kështu të pakën për ne. Se s'do bëjmë muhabet me pidhin e me bythën gjithë jetën, zjo, mirëmëngjes bytha ime, mirëmëngjes. S'do bësh muhabet me bythën gjithë jetën, ja do marrësh një super byth. Mirë që do të çajnë karin robt herë nëpër rrugë. Ça pidhi e paske marrë nusen e ça kështu. Tash se ngjan dhe keq se kur po them Po pra, merr edhe pak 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 si çon du të burr, se nuk e merr dot edhe yll, se yll ta ngacmojnë gjithë, çfarë do bësh do rrish. Po, jo se më ngacmojnë gjithë, me thënë drejtën unë jam i çik tip i ndjeshëm. Unë pata i dashnore më ah. kukull, më të mirën në botë, do nuk e gjeje femrën më të bukur në botë, ka qenë mise, shkoja me i qi vinte keq. Aq e mirë ishte vinte keq, vinte gjynah ta qija. E po edhe këtë s'e kisha në gjuhë. Po kur thoshte ajo, sa ja fusja unë, oh, ma këpuse shpirti fare, hiqe direkt, sa po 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 i thoja. Ja hiqja. Do me thënë unë datë se të vinte keq, me nejtë me të. Po, të vinte keq me që. Hajde, koqe, hajde. Di hajde koqe, hajde, qihet goca botës më. Jo. Do me thënë, vinte keq kur e thonte se ishte e bukur. Ë? Të se bone motër. Po ça motre më ma qinin tjerë më mirë ta lija, ta qinte kush donte. Tashi kur e menoj që e qine njeri më dhimbset ma këput shpirtin e. E prandaj s'e marr aq shumë bukur, të bukur, të bukur, kështu kalu. Do me thënë, për njerëzit, kurse për mua ajo që do marr unë është më e bukura në botë. Bravo thot njëni o grec na rrofsh bolit. Ik ose ik po na çaj karin. Po parikarist. Ose ik, hajde fute këtu, hajde, hajde fute këtu me Jonën. Ose ik, hajde fute me Jonën. O, a është, a është ai që rri në Itali? Apo s'rri në Itali ai? Nuk dëgjon, kam parë një live. Se iku Durrësit. Aha, i dur. Po pra në Itali është apo jo? Po, sheiku Durrësit, i vetmi sheik me borxhe ky është. Tjera sheik me borxhe deri në fyt. Ma sheik rrot ka. Bim kontradikt me sheikun se ne ne dojmë gjona të bukura, sheiku thot, unë i kam qef gocat si janë pastruse, unë s'jam pastruse, vlla ç'a të bëj tash. E, po si ça mendimi ke për këtë? Dot kritereve të sheikut. Ça mendimi ke për këtë shprehje dhi e zgjebosur bishtin përpjetë? Jo, unë jam dhi e bukur, edhe maj bishtin përpjetë. Ti je i zgjebosur. E mo Greta, mo Greta. Si ka mundësi mo vlla që Ej, tashi do bëjmë ca lojra serioze unë dhe Jona. Bravo, thot një. Ose ik, ik më na çaj karin, e rrot kari, vari karist. Vari raks, vari taks. Ik, thush, ik, thuj ati farit, se po të fus karin gojë, do nash, ik, ore, vari karistoj. Oh, snipe, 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 snipe! Ehe, ka lidh zhivën kuksi këtu. Kush është ky kuksiani jot që qeka kaq i fortë me kuksiani o bush. Oh. Kuksian pra. Jo llafe. Pa zemër. E ka myt. Nuk e di. Çuna, bëni like, bëni like, bëni like. Ah, mër Godfather ku mike, mër Godfather. O Godfather ku mike, o Godfather. Ku mike, o Godfather. Talent kthesë ky, iku Godfather, u fshef. Po s'është këtu ai se Hajde Godfather, ik bëj qiqin, mirë pafshim. Nuk të vjen më. O çuna, futuni gjithë, futuni gjithë, snipe, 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 snipe.